Ajo që ndodhi më 1 prill të këtij viti në Marinë të Firit të shoqëruar me debate dhe reagime të ashpra edhe nga Ministria e Mjedisit. Gjatë një takimi me banorët e zonave të prekura nga masakra mjedisore e kompaninë Bankers Petroleum, Ministri Lefter Koka ka bërë përgjegjëset vetëm me firmën kanadeze. Ministria e Mjedisit në respekt të ligjit ka kërkuar pezullimin e aktivitetit deri në marrjen e masave me data të mirë përcaktuara për investimet që do të bëjë kompania për arbitrimin e zonës, duke ushtruar rastin fjalë dhe shpërblimi i banorëve. Nëse kompania nuk reagon, është i drejtohemi Al Petrolit. Është Al Petroli, institucioni shtetëror i cili e ka dhënë, ka kontraktuar këtë kompani. Të kërkojmë Al Petrolit të prish kontratën duke nëpërmjet refuzimit të lejeve mjedisore. Nga momenti që do të refuzojë lejet mjedisore, kompania nuk ka drejt të ushtrojë aktivitetin. Pasi është njoftuar për vizitën e disa deputetëve të PD-s në të njëjtën zonë, ministri Koka nuk ka nguruar të theksojë se aktiviteti që kryen Bankers Petroleum nuk është kontrolluar për 8 vjet me radh nga ish-qeveria Berisha. Udhërrëfyes është ligji. Nëse ligji do të ishte respektuar në 8 vjet, sigurisht situata nuk do të ishte kjo që është sot. Shqipëria në 8 vjet, siç dhe e keni ndjekur, nga Sali Berisha është falur. Çdo aktivitet që ishte rentabël dhe ishte fitim prurës, e gjitha u dha. Dhe sot është ai burri atje që del dhe bërtet. Del dhe bërtet për ato që ka krijuar. Duke u munduar që dikush t'u jap zgjidhje problemeve të tyre, banorët të irrituar i kanë kërkuar edhe ministrit Koka siguri për jetën e tyre. Është një fshat i helmur krejt nga gazi dhe nga të tëra gjërat. Bankësi filloi dhe bëri plasi njëherë, pasandaj nga plasi dhe gazi e shpërtheu tokun dhe ka bërë copa të tërë dhe neve nuk kemi garanci që të jetojmë me këtu. Është ujë shumë i ndotur, është gazi shumë i ndotur, është jeta... Është pa nuk jetohet me këtu. Nuk do të ka vënë njëri, ne jemi ngritur gjithmonë që nga lëkundjet e tërmeteve që na binin. Ishin tërmetet, po këto janë. Ne se çfarë ishin. Por ama më sot ne kemi këtë një herë. Un kam marrë. Të martën ishte ministri i Shëndetësisë Ilir Beqaj dhe kreu i grupit parlamentar të LSI-s që vizituan zonat e prekura. Takim ky që u shoqërua me debate dhe reagime të ashpra nga banorët e zonës. Edhe pse kanë kaluar 8 ditë që nga shpërthimi i puseve, banorët ende nuk ndihen të sigurt. Madje vetëm brenda këtyre ditëve në qendrën spitalore të Marinzës janë shtruar 12 veta me simptomat e helmimit, gjë që shton akoma më shumë frikën në mesin e banorëve.